Rouge, cinquième but pour les PSC Yamoris, marqué par le numéro. Po pritet janë tjeshta, të jemë kampion si jetë, po pritet janë të afitojmë edhe kupën, të kualifikohme në për Conference League, tash e kemi lojë shumë të rëndësesh me tajtën kundër Anderlechtit në Anderlecht, dhe këtu janë pritet, kampion edhe të afitojmë kupën. Deuxième changement, entrée du numéro 60, lui aussi fribourgeois, Théo Goyard, il remplace le numéro 22 de l'Inde, Rrudhani, bravo à ces deux joueurs fribourgeois pour leur entrée. Et bienvenue.